Loredana i kërkoi publikisht një bebush dhe si u përgjigjet Mozik. Pavarësisht ndarjes së përkohshme, me sa duket ndjenjat e tyre kanë qenë më të mëdha se çdo pengesë tjetër, ndaj Loredana dhe Mozik janë kthyer sërish bashk. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për më tepër, ata duken se kanë nisur planet për të ardhmen. Të paktën kështu lë të kuptohet reperja nëpër rrjetet sociale. Pak orë më parë, ajo ka bërë namin në rrjet, teksa shprehu publikisht dëshirën për një fëmijë të dytë. Me Mozik, sigurisht. Pasi shkroi dua një fëmijë të dytë, ajo ndau sërish një foto me partnerin dhe ndjekësve, aq u desh. Loredana i kërkoi publikisht një bebush dhe si u përgjigj Mozik. Megjithëse nuk foli drejt për drejt për këtë temë, ai ndau gjithashtu në Insta Story foto me Hanën dhe Loredanën, duke dashur të tregojë edhe një herë familjen e tij, që të gjithë dyshojnë se po zgjerohet. E po këto janë shenja super të qarta që diçka po zihet në familjen e tyre të bukur. Dhe jemi aq kurioz të mësojmë sa më parë. Që tani fansat kanë nisur me bastet nëse Hana do të bëhet me motër apo vëlla.